Humbja e fëmijëve përgjatë vijës bregdetare është kthyer në një problem shqetësues për të gjithë pushuesit, të cilët po pushojnë me familjet e tyre. Nga pakujdesia, vetëm gjatë disa ditëve të fundit, Salla Operative e Policisë së Durrësit ka marrë denoncime të shumta për humbjen e fëmijëve të pushuesve, përgjatë bregdetit të Durrësit dhe atij të Golemit. Fatmirësisht, deri në këto momente, të gjithë fëmijët e denoncuar, të humbur, pas disa orësh janë bashkuar sërish me familjet e tyre. Kontaktin e parë me fëmijët e humbur apo prindrit e tyre e marrin pikërisht rojet bregdetare, të cilët qëndrojnë dhe vrojtojnë për mbikullat e vrojtimit. Ka pasur shumë, sidomos tani që është fluksi më i madh i pushuesve, duke filluar nga data 15 korrik dhe në vazhdim. Ka pasur jashtëzakonisht shumë dhe do i japja një këshill prindërve që të jenë sa më të kujdesshëm, sepse janë shumë shumë çadra. Jemi shumë shumë njerëz, nuk mundet që ne të rrim gjatë gjikohës, ta bëjmë vetëm ne, duhet dhe një bashkëpunim me familjarët, sepse nuk mund të lësh një fëmijë 5 vjeç ose 4 vjeç ose 3 vjeç, se ka ndodhur që kemi pas dhe fëmijë 3 vjeç, që të futet në det vetëm. Duket se roli i rojeve bregdetare te kullat e vrojtimit po kthehet në një faktor të rëndësishëm sigurie për bregdetin e Durrësit dhe atë të Golemit. Rëndësinë e kullave të vrojtimit e thekson dhe Gentian Marishta, përgjegjësi i Agjencisë Kombëtare Bregdetare për zonën e shkëmbit të Kavajës dhe Divjakës, i cili thot se kullat e vrojtimit duhet të jenë të pranishme dhe në bregdetin e Durrësit, si një domosdoshmëri për rritjen e cilësisë dhe sigurisë. Në të vërtetë, në ato vende ku kullat e vrojtimit funksionojnë, ku bashkëpunimi me pushtetin vendor ka qenë në nivelet e duhura, janë të vendosur edhe kullat e vrojtimit bashkë me rojet bregdetare, lifeguardet që ne kemi trajnuar për sezonin turistik. Ndërsa në ato vende ku bashkëpunimi qoftë i pushtetit vendor dhe me biznesin nuk kanë funksionuar në nivelet e duhura, flasin vetë faktet ku nuk janë pranishme kullat e vrojtimit.